Një shtet që synon të funksionojë gjithnjë më shumë përmes transaksioneve bankare, duke reduktuar në maksimum përdorimin e paras fizike, duket se po hedh hapa përpara. Këtë e tregon edhe të dhënat që paraqiti guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genceko në një aktivitet të zhvilluar në Akademinë e Shkencave. Për të nxitur përdorimin e instrumenteve elektronike të pagesave, kemi ndërhyrë me masa rregullatore për vendosjen e kufive maksimal në komisionet me të cilat ngarkohen qytetarët, duke bërë edhe diferencime midis pagesave në ark dhe pagesave në distancë ose pagesave elektronike. Kurorëzimi i gjithë iniciativave ligjore dhe infrastrukturore është padyshim antarësimi ynë si Shqipëri në sistemin evropian të pagesave SEPA. Por ndërsa pritej që sasia paras fizike në qarkullim të binte, të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë të kundërtën. Parat që lëvizin jashtë sistemit bankar kanë arritur në rreth 5 miliardë euro, duke shënuar rritje nga muaj në muaj. Kjo shpjegon që shkalla e informalitetit në Shqipëri vazhdon që të jetë një shqetësim serioz. Fakti që qarkullojnë rreth gati 5 miliardë euro, ekuivalenti gati 5 miliardë eurove, qarkullojnë jashtë sistemit financiar tonit, do të thotë që informaliteti në ekonomi vazhdon që të ketë rritje, nga në vend që të ketë një reduktim. Megjithatë, kalimi drejt një ekonomie pa kesh, edhe pse ndihmon në luftën kundër informalitetit dhe rrit transparencën, si edhe rreziqe për qytetarët. Dhe një nga rreziqet mendoj që lidhet me çështjet e sigurisë dhe me humbjen e privatësisë, është një nga do thoja anët disavantazhet e këtij sistemi të ri. Por siç e thash, kjo varet nga gjetja e një balance midis interesit që ka në tërësi shoqëria njerëzore. Ndërsa Shqipëria po afrohet me standardet europiane në fushën e pagesave elektronike, sfida mbetet bindja e qytetarëve dhe bizneseve për të braktisur pagesat fizike.